Maska me sot buke që është duk 10 vjet nga fytyra, ja receta që ju duhet. Soda e bukës ndihmon për të patur një fytyrë tepër të pastër. Përveç kësaj, cilësitë e saj ndihmojnë edhe për problemet me aknet, pikat e zeza dhe njollat, duke hequr qelizat e vdekura dhe papastërtitë të marra nga ambienti përreth. Për të bërë gati për përdorim këtë maskë, duhet që ta përzieni me ujë derisa masa të fillojë dhe të trashet. Pastaj të masazhoni fytyrën. Për të kuptuar se si duhet të veproni plotësisht, merrni pak sodë buke dhe më pas hidheni pak ujë. Para se të aplikoni në fytyrë, pastroni fytyrën tuaj nga të gjitha papastërtitë. Lajni dhe thajni me peshqir. Më pas të aplikoni masën e përgatitur me lëvizje rrethore, duke e masazhuar dhe duke shmangur zonën rreth syve dhe buzëve. Lëreni për të paktën 10 minuta dhe më pas shpëlajni fytyrën si zakonisht.